Duhet pranuar që në fillim ndarja e dosjes së inceneratorëve në tre hetime të ndara ishte një zgjedhje tetë e gabuar e strukturës së posaçme kundër korrupsionit. Janë pothuajse të njëjtët zyrtar të lartë, të njëjtët biznesmen dhe të njëjtët persona të tre të përfshirë në procedurat koncesionare të inceneratorëve të Elbasanit, Tiranës dhe Fierit të angazhuar në hartimin dhe zbatimin e kontratave që do u kushtojnë qytetarëve shqiptar, qindra miliona euro. E megjithatë, procedurat për secilin incinerator janë ndarë në procedime penale të veçanta. Në rastin më të mirë, kjo metodë sjell mungesë koordinimi mes prokurorëve të SPAK-ut, të cilët ndjekin çështjet në pavarësi të plot, por në rastin më të keq krijohen dyshime se kjo ndarje hetimesh mund të favorizoj personazhe të caktuar të përfshirë në të njëjtën skem, të përfshirë në të skem masive korruptimi dhe pastrimi parash, siç është cilësuar deri më tani nga struktura e posaçme antikorrupsion. Biznesmenët bashkëtues Stella Gugallia dhe Mirel Mërtiri janë marrë të pandehur në çështjen e inceneratorit të Elbasanit. Por këto dy personazhe mungojnë në listën e të pandehurve në hetimin e inceneratorit të Fierit, megjithëse roli i tyre duket i ngjashëm me atë që kanë pasur në aferën e koncesionit të plerave të Elbasanit. Është e kuptueshme se për SPAK-un Stella Gugallia ka shërbyer si sopranome në biznese që kontrollohen prej bashkëtuesit të saj Mirel Mërtiri. Megjithatë, në vendimin për mbylljen e hetimeve dhe dërgimin e çështjes në gjykim, të njoftuar nga SPAK-u në datën 19 dhjetor 2022, mungojnë emrat e Stella Gugallia dhe Mirel Mërtirit, i konsideruar më herët nga prokurorët e SPAK-ut, Klodian Braho dhe Enet Nakuçi, si pronar faktik i bizneseve të bashkëtuese së tij. Dyshimet janë të forta, ashtu siç ekzistojnë edhe pikpyetje të mëdha publike se ka një mungesë të madhe vullneti për të hetuar aferën e inceneratorëve, e cila përbën një prej aferave financiare më skandaloze në vitet e pluralizmit në Shqipëri.